atje jam zgjuar me një dëshirë të çuditshme për të bërë një tatuazh tek qafa. Diku këtu do të shkruaja Angel. Dhe shkoj tek miqtë mi tek King Kingu, nuk ma bën. Më than, mendoje mirë, ndoshta mund të pendohesh pak më vonë, është një tatuazh random. Dhe okay, thash, do ta mendoj. Dhe tani fura re një detaj tek profili im, që mbi zotron numri 4. Edhe me sa dim, numri 4 është angel number. Kështë si me ndoni? Ta bëj tatuazhin apo ja? Dhe okay, thash, do ta mendoj. Dhe tani fura re një detaj tek profili im, që mbi zotron numri 4. Edhe me sa dim, numri 4 është angel number. Kështë si me ndoni? Ta bëj tatuazhin apo ja?